Astaghfirullah. O ju vëllezër, pasi që përçarja dhe ndarja në fenë Allahut Azza wa Jalla midis muslimanëve është kaq e madhe, ne me lenë Allahu Subhanahu wa Taala do t'i përmendim disa rreziqe të cilat i bjen përçarja në fenë Zotit Subhane, duke lutur Allahun Xhellahu Ala që çdo herë na mundson që të jemi aty ku është bashkimi dhe të na largon prej vendeve ku është përçarja. E para e tyre, ju vëllezër, prej rreziqeve të përçarjes në fenë Allahut, se ndarja apo përçarja është mëkat ndaj Allahut Azza wa Jall. Andaj ndoshta ne falemi, ne jemi për atyre që agjerojmë, dhe ne kemi në vetë tona shenjet të praktikës të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, nëse je i përçarë me vëllezërit e tu, dije se ti natën edhe ditën tek Allahu Xhellahu Ala i mëkatar. E ndikush prej të parëve tonë kishte pastan: La tanzuru ila sigharil ma'siyah, walakin unzuru ila 'azamati man ta'sum. Mos e shih vogëlsinë e mëkatit, por shih madhërinë atij të cilit i ke bërë gjuna. O ju vëllezër, kjo dashuri është dashuri për Allah, pra është lidhje dhe besë për atër të Allahut Azza wa Jall. Andaj dhe ndarja kur bëhet është mëkat tek Allahu Subhanahu wa Taala, edhe në qoftë se ne na duket e vogël. Për argumenteve të cilat flasin për këtë çështje, pra që përçarja dhe ndarja në fe është mëkat ndaj Allahut Azza wa Jall, është fjala e Allahut Subhanahu wa Taala, të cilin një pjesë të asaj përmendi hoxha, ku Allahu thotë: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an", kapuni të gjithë për litarin e Allahut, "wala tafarraqu", dhe mos u përçani. E ne dim për rregullave të fesë tonë është se ndalesa në Kur'an dhe në Sunet aludon sa jo vepër që vjen pas asaj është mëkat dhe gjuna. Pra Allahu Xhellahu Ala na ka ndaluar në librin e tij që ne të ndahemi dhe të përçani. Dhe nuk ka përjashtu asnjë përjashtim Rabbul Alamin subhane ve taala. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith të cilin transmeton Ebu Ejub el-Ansari, thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam: "La yahillu li rajulin an yahjura akhahu fawqa thalath layalin", nuk i lejohet, nuk e ka halal një njeri që ta bojkoton dhe të ndahet nga vëllau i tij më shumë se 3 ditë. Kjo nuk kupton, o ju vëllezër, që edhe nëse në ndonjë përjashtim lejohet ta bojkotosh një vëllaun tënd besimtar, shëriati Allahut Islami tep afade në 3 ditë. Pas 3 ditëve e ke të ndaluar dhe haram dhe je duke i bën mëkat Allahut Subhanahu wa Taala nëse ti nuk i japish selam vëllaut tënd. Andaj edhe në fundin e hadithit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Wa khayruhuma alladhi yabda'u bis-salam", dhe më i miri atyre dyve është ai i cili fillon i pari të jap selam vëllaut të tij. E dita, ju vëllezër, që ne kanë treguar dietarët e argumente që flasin se përçarja në fe është përngjasim me të krishterët dhe jehudit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men tashabbaha biqaumi fa huwa minhum", kush i përngjet një popull ja është prej tyre. Ke frikë Allahut? E të kemi frikë Allahut, ju vëllezër, se në momentin kur ne e bojkotojmë një vëllain besimtar, e përçojmë xhamatin e muslimanëve, ne i kemi përngjasur ata të cilë tha Allahu në Kur'an: "Ghayril maghdubi alaihim", jo në rrugën atyre që tërhoqë hidhërimin tanë. Allahu Xhellahu Ala është hidhëruar me ata njerëz, ne të ndjekim rrugën dhe të pasojmë rrugën e atyre në përçarjen e fe. Wala dhalli, dhe as në rrugën e atyre që devijon. Pra ju vëllezër, përçarja në fe është përngjasim të krishterëve dhe jehudit. Argument për këtë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Iftaraqat al-yahud ala 71 firqa", u përçan jehudit, u përçan jehudit në 71 grupe. "Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa", dhe u përçan të krishterët në 72 grupe. Mirë, po ndonjëri për ju është vetëm për sjarim, do të thotë po vazhdon hadithi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Waftara wa sataftariqu hadhihi al-umma", dhe do të përçahet kjo umet në 73 grupe. Pra edhe cilësia jona që ka përçarje, themi asesi. Nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk tha ju vëllezër ose taftariqu al-islam, dhe të përçahet Islami. Islami nuk përçahet. Do të përçahen ata të cilët pretendojnë se ndjekës të Islamit. Përndryshe, Islami nuk përçahet asnjëherë, andaj edhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur e pyetën sahabët se këtë ndjekim në atë ditë kur të përçahet ai umet, tha: "El jamaa", jemaatin të cilin e shpjegoi hoxha, se një prej kuptimeve të jemaatit është Islami. Dini Allahu subhanahu wa taala, Islami është jemaati. Nga se thamë që në vete ai nuk pranon në asnjë formë përçarje midis umetit të tij. E treta, ju vëllezër, për rreziqeve të përçarjes në fenë Allahut Azza wa Jall, kthehet në ditën e gjykimit.
se oshkak peshkaqeve qemberit tim azabin Allahu Azza wa Jall. Allahu Subhanahu wa Taala kur tregonte para jetin qe ishte me lart, mos u boni sikur ata te citu perqan. Mbas asaj thot wa ulaika lahum adhabun adhim, te tilleve ju takon dënimi dhimbshëm. Të tilleve ju takon dënimi dhimbshëm. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në hadith: Yedullahi me al-gjema'a, se dora Allah të është me gjematin, atës si në përmendi hoxha. Vajzdon, o me shedhe ile nar, e kush del nga gjemati muslimanve, apo rëshqit për ti, a i rëshqit për në zjarin e gjehnemi në udhubila. Andaj vlazën, qështja nuk është shumë e thjesht. Qështja është me madhe se gjitha i që ne duhet ta parafitirojmë. E kuptum o ju lezër konceptin e gjematin. E kuptum o ju lezër edhe konceptin apo rrezikun e madh që e bie për çarjen e fenë Allahu subhane. Mirë, po cilat janë pasojat të cilat i bie për çarjen e fenë? E para dhe më e madhe e tyre është se për çarje ju lezër e gëzon iblisin kurse e hidhuron Rahmanin xhelal xhelal. Për çarja e gëzon shejtanin e hidhuron Rahmanin Allahu xhelal xhelal. Në hadithin të cilin e përmendi hoxha gjatë ligjëratës së tij, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inna Allaha yarda lakum thalathan. Allahu jalla wa ala, Allahu subhanahu wa taala e gëzon tre gjëra. Pastaj e hedhurojnë tre të tjera. Një prej atyre të cilave e gëzojnë Allahu jalla wa ala, që të kapeni për litarin e tij dhe të mos përçaheni. Që do thotë ju vëllezër se e kundërta e asaj. Nëse Allahu ne gëzon që ne të jemi të kapur pas litarit të Allahut dhe të jemi xhamat, që ishte kuptimi, një prej kuptimeve të atij ajetit, kjo dërgon e kundërta se Allahu subhanahu wa taala e hidhuron për çarjen e fe. Gjithashtu, e dita ju vëllezër për pasojave të përçarjes në fe, siç na ka treguar Allahu xhellahu ala në Kur'an, ajo është dobësimi i safit të muslimanëve dhe largimi i asaj fuqisë që Allahu subhanahu wa taala e ka dhënë në zemrat e të tjerëve. Thot Allahu në Kur'an: "Wa ati'u Allaha wa ati'u Rasul", pasojini Allahun dhe pasojini pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kapuni pas tyre dështillave Kur'anit dhe Sunetit. "Wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum", dhe asesi mos u përçani se do të humbet era juaj. O ju vëllezër muslimanët, ku kalon kanë një erë të mirë? Këtë ne ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Po kanë edhe një dritë, Allahu xhalla wala, "Athaman kana maytan fahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi fi al-ard". A është i njëjtë ai i cili dikur ishte i vdekur pa në kufër dhe në mosbesim, apo dikur nuk ishin për atyre që faleshim, "Faj'alna lahu nuran yamshi fi al-ard", dhe ne atij dhamë një dritë jetën për tokë. Wallahi, një njeri i cili ka iman në Allah xhalla wala, një njeri i cili e fal namazin dhe mundot të respekton familjen, në krye të prindërit, Allahu xhalla wala wallahi jep një dritë, ku shkon ai jep bereqet. E treta ju vëllezër, dhe kjo është, kërkoj për të gjithë që në këtë pikë të ndalemi dhe të meditojmë, nga se kjo është ajo që ne e jetojmë çdo ditë. Ajo është prej pasojave dhe dëmeve që i bie përçarjen në fe, ju vëllezër, është yeb'ath al-baghi bayn al-ulama wash-shak bayn al-amma. Se përçarjen në fe, ju vëllezër, ngjallën inatin edhe gjelozim midis hoxalarve edhe dyshimin në mesin e gjematit. Ja Allah. Argument për këto është fjale Allahu të zëvëgje, ku thotë Allahu në Kur'an: "Wa ma të farraku illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum", dhe ata nuk u përçan vetëm pasi që u erdhi dija, pra ishin hoxalar dhe dietar, gjelozim midis tyre. O ju vëllezër, vallahi, nuk ndodhën përçarja midis hoxalarve vetëm se për një interes për interesave të dunjas, për ndryshe atë ndoshta e ngjirosim me ngjirën e fes, mirë për në realitet është ajo që ka thënë Allahu subhanahu wa taala: baghyan bainahum, xhelozi dhe inat midis tyre. Pra përçarja në fe, ju vëllezër, nëse lihet pe jashtë me ngjirën e argumentit ka thënë Allahu dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është vetëm pamja e jashtme, për brenda është xhelozia dhe inati. Kjo është midis hoxhallarëve. Dëgjoni çka thotë i Madhi Allah para 1500 vite, subhane. Wa innal ladhina urithu al-kitaba min ba'dihim la fi shakkin minhum murib. Kurse ata të cilët e trashëgojnë librin, pa xhamati, pas atyre hoxhallarëve, janë në dyshim. Në dyshim të qartë. O vëllezër, a keni pas sot sa prej xhamatrive thon, "Ky hoxh thot kështu, ky tjetri thot kështu, nuk dim kaq të mbaj."
krijo dyshim brenda në mesin e një xhamatliu. Allahu xhelalu ala fi para një me 500 vite. Përçarja e xhallarëve len pastaj pasoja në dyshim që do të krijohet në mesin e xhamatit. Andaj edhe është një obligim edhe më i madh i vëllezër i xhallarëve që të ruajnë xhamatin e muslimanëve, s'është emaneti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej pasojave i vëllezër të përçarjes në fenë Allahut subhanahu wa taala është hululu al-halaki wal-khaybati wal-khasara, se do ta pason kët umet shkatrimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Wa la takhtalifu, fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku." O ju vëllezër, nëse e lexojm historinë islamit pinë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në realitet kur ndodhi dobësimi muslimanëve në momentin kur u përçan vllazë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na e ka tërheqë vërejtjen dhe na ka thënë: "Wa la takhtalifu", mos u përçani në asnjë formë. Për arsye se ata të cilët ishin para jush u përçan dhe u shkatërruan. Pra prej pasojave të përçarjes në fe është shkatërimi, edhe humbja e gjithë atij mundi të cilin ka dash dikush ta ndërton Allahu na rujt. Edhe një prej atyre vëllezër dhe besoj që jetë e fundit inshallah, atëra se koha ka mbaruar, Allah i shpërblet për sabrin, është distancimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ja Allah, për ne dëmë të pim për durve të ati, alaihi salatu wasallam, ditë në mahsherit. Ne dëshëm të pim për ati ujtit, haudit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haud, që kush pim për ati ujtit, la jadh me ba'deha, ebeda, nuk do ndjen eti asnjëherë. I ka thënë njëri për djetarve, o imam përshkruaj gjenetin. Tha fiha Rasulullah, në to është Rasulullah. A i gjematliu ndështë ka pritë se mos po thotë se atje ka lumeje, ka palate, ka arje dhe argjendi. Jo, vlazen, ma e bukura në gjenetër se atë është pejgamberi Allah, sallallahu alaihi wasallam. E i dërgumi Allah, sallallahu alaihi wasallam, do të distancohet ditën e kiametit për njëzve të cilë ishi shkak të përqat kiumet. Allahu gjellewale e urdhëroj duke që në gjallë. Thalë, o lesë të minë hunfi shej, ti distancohet për atyre dhe ti nuk të takon qështë një atyre. Andaj ju vëllezër, kush prej nesh dëshiron që të distancohet për Resulullah sallallahu alaihi wasallam? La ilaha illallah, kjo është ëndra çdo njeri prej nesh, edhe ai që synojmë në jetë që një ditë ta shohim atë Resulullah sallallahu alaihi wasallam.